Pas daljes nga pandemia me gjithë se jo plotësish, sezoni turistik I këti viti nisi në kushtet e normalitetit. Por disa problematika të vjetra ndonë se mendoj se mund të ishin harruar, u shfaqën në nisjen të këti sezoni. Ministri I Turizmit Blendi Klosi njoftoi një procedurë të re përsa I përket mënyrës së menaxhimit të stacioneve të plazhit, një problematike këtyre viteve që ka shkaktuar gjithnjëherë përplasje midis konkurrentëve, por edhe me qytetarët të cilët shprehin her pas here nevojën për plazhe publike. Sipas Klosit, këtë vit për stacionet e plazhit do të duhet të aplikohet përmes sistemit Yelbenia. Ministri pohon se rërat duhet trajtuar si pasuri kombëtare dhe askush nuk mund të jetë pronari I saj. Sistemi është I tillë, ku si kriter mund të aplikojnë vetëm ata që janë posedues të hoteleve, sidomos të vijës së parë, në rastin se nuk ka të tillë, konsiderojnë ata të vijës së dytë, të tretë. Gjithë vija bregdetare ka 2951 parcela të menaxhuara, të cilat ofrohen si parcela publike, 401 prej tyre, ku është menduar nga bashkitë se mund të shkojë të bëjë plazh kushdo pa asnjë pagesë. Ky sistem është aplikuar edhe vitin e shkuar, por këto dy sezone ndryshojnë nga njëri tjetri, qoftë edhe për shkak të fluksit, I cili këtë vit është shumë më I madh se vitin e shkuar. Ndonë se ky sistem është parë si zgjedhje nga ana e ministrisë, midis sipërmarrësve të vegjël që kërkojnë të vendosin shezlongët e tyre dhe të nisin këtë sezon turistik, pas një viti të mbyllur ka nisur konflikte dhe përplasje të njëpasnjëshme. Konflikte për vendosjen tradicionale I ka quajtur Klosi, megjithatë përveç nga tërësave dhe paqartësive që ky sistem I ri lë pas, sipërmarrës të ndryshëm përmes denoncimeve shprehen se gjithçka po zhvillohet mjaft vonë. Në një kohë kur sezoni turistik ka nisur, bizneset kanë hapur shezlonget e tyre. Ministria vjen të shqyrtoj dhe lëshoi leje përmes Yelbenia, por pak naqësia dhe mosdakordësia ka shkaktuar trazira midis konkurrentëve në vijën bregdetare. Vetëm brenda 2 ditëve të fundit në media janë pasqyruar raste të përplasjeve, të cilat kanë rrjedhur deri në një bilanc tragjik si në rastin e Velipojës, ku mbetën të vrarë 4 persona edhe 2 të plagosur, apo edhe djegja e 60 shezlongëve të një biznesi të vogël në Dhërmi. Përfshirja e individëve në këto konflikte e ka bërë më të vështirë për qytetarët të zgjedhin jo vetëm vendin e duhur për të pushuar, por mbi të gjitha për të ndjerë të sigurt.